Mirëmbrëma, Ana. Mirëmbrëma. Ana, urime për çmimin. Faleminderit shumë. Gjatë festivalit të krahasuan me Era Israfin edhe me Rihanën. Ama mirë si Era, si Rihana? Ma mirë si tona, që sa ato t'jashtit, edhe pse për dyja të kompliment, kështu që faleminderit. Ma mirë si vetvetja? Ma mirë është jo, në normal, e di që nuk jam si asë një ona, po kështu që për marë si kompliment, se për mua është jenë artiste dyjat. Qëpar ndjeni është për ta fituar këtë qmime, e ki pri që do t'jesh fituse? Jo, në fakt është i raport që për marë qmime dhe i raport që për fitoj një festival kështu ka që të mirë, e ju se këm pri të heqë, veç mi e ta është të ashtë okej, okay, për falim diri shumë që kam besu edhe që kam dirësu muzikën teme. Kujti dedikohet gjithë këj sukses? Ky sukses të dedikohet gjithë punës time që si e vogël kam këndu edhe kam pas qef me mbri këtu ku jam. Edhe kështu që ja të dedikohet edhe familjës tame që gjithmonë kam bështet edhe gjithë shoqërisë tame krejt muzikës në përgjithësi. Ana, urime edhe njerë për çmimin, të uroj sukses edhe me tutje. Faleminderit shumë, ndeshta me cikë që për kongën, i falenderoj Masi Production, jetë mirogën, që u kujdesë që edhe më kam bështet gjatë gjithë kohës, ju u thala pashticën edhe në agipit. Faleminderit shumë.